Presidenti Amerikan Barack Obama ka thënë se shtetet e bashkuara po vazhgojnë nga afër dhe me kujdes protestat në Hong Kong dhe ka kërkuar që të gjendet një zgjidhje paqësore. Obama i ka bërë këto komente të mërkurë në gjatë një takimi të zhvilluar me ministrin e jashtëm të Kinës, Yang Yi, në shtëpinë e bardhë. Shtetet e bashkuara përkrajnë dhe mbështesin kërkesin që në Hong Kong të ketë zgjedhje të lira që është esenciale për stabilitetin e vendit, thuhet në deklaratën e shtëpisë së bardhë. Por ministri i jashtëm Wang Yi ka thënë se protestat janë çështje e brendshme e Kinës dhe ka kërkuar që shtetet e tjera të respektojnë suverenitetin e saj. Protestuesit po shprehin pakënaqësitë e tyre për vendimin e Kinës që në zgjedhjet e vitit 2017 të gjithë kandidatët garues fillimisht të marrin leje nga shteti. Ata po vazhdojnë me protesta duke kërkuar zgjedhje të lira dhe demokratike, si dhe dorëheqjen e zyrtarëve të lartë shtetëror.